الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إذا مش تفعل الله سبحانه وتعالى صلاة والسلام على محمد عليه السلام صلى الله عليه وسلم. Amin e sërive dhe besimtarëve të cilët i jepin rrugën e tij me krenari deri në vdekje. Të nderuar vëllezër, selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajde ku bajram. Rrallë ndodh, po edhe kjo ndodh që me qëllu bajrami dhe gjumaja një në kohë. Ne jemi të detyruar që të falim edhe gjumon. Kjo gjumaja pare më Shawwal. Ramazanën e lam mrapa, inshallah Allah ne ka ranu ja Rabbi. Edhe është humbje e madhe nëse në ka shku Ramazani pa fituar, për ato dhe ka hënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Gjibrili, i mërkuar qoftë ai që vjen Ramazani e nuk është bërë sebeb të Ramazani mu falë nga mëkatet e tina. Thuj amin, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah na siem për atë. Ju se zakonisht të dini në jem ciklin para ligjëratës a para xhumas, nuk jem detyruar me majt. Detyruar jemi me majt hutbën dhe namazin. Mirë po, pasi që mbledhen xhamat dhe dëshirojmë me ndëgju diçka, kemi marrë libra të shpeshta dhe tash jemi të folë për Riyadus Salihin, ku kemi mri në kapitullin e radhës, e ai është kapitulli i 56, vlera që të jetë njeriu i uritur, i varfër, e me shumë çështje tjera, këtë problemin, deshën, rritjen, ushqim, se sa këtë të pric, e të shkoj si pas epsheve tina dhe të mos ndëgjoj dhe respektoj. Do hëtë misticizm, më konë mistik njeriu, mos më konë jakmiqarit të njës. Kemi me të hadithi, ku kemi me të ato do të vazhdojmë. عن عمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Pejgamberi thot më mira gjenerat është gjenerata ime. Mos mendon dikush ka më konë një gjenerat më mirë se gjenerata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ditë se ai ka qenë gjallë dhe për çdo problem është zgjedh direkt, është dhënë fatfaja adekvate dhe ka zbrit Kur'an për ndonjë mesele që ka ndodhur në xhamat. Kurse sot kemi masail, kemi probleme, kemi ku ne do të vetë shumë, lexoj shumë, punoj shumë për marrë deri tani për fundim. Se s'ka më vaji. Pra më mirë gjenerat është gjenerata ime. Thumma alladhina yalunahum, mandej kjo mandej do të gjenerata tjetër që pason gjeneratën time. Thumma alladhina yalunahum, mandej gjenerata që e pason gjeneratën që ka pasur gjeneratën time. 3 gjenerata. Gjenerata e parë, gjenerata e dytë dhe gjenerata e tretë. 3 gjenerata i lidhën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam direkt. Çka thotë? Wa qala Imran, shkoi Imran që për transmeton fjalën e pejgamberit që ka ndëgjuar duke folur pejgamberi, por atë se pejgamberi ka thonë, "Ma mera gjenerata ime, ma në gjenerata e cila vjen pas tina, sa gjenerata, ma në tjetra gjenerat, thot فما أدري قال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين أو 3 مرات. Nuk e di thot se kujtohet bashkëmjet, a ka thonë 2 herë a 3. Për mas gjeneratës vetë. Që gjenerata vetë nuk ka dyshim. Tash, a për 2, a për 3 gjenerata mas gjeneratës pejgamberit, po thot nuk më kujtohet, thumma yakunu ba'dahum qawman, e mas tyne 2 apo 3 gjenerata. Gjenerata por sahabët. Gjenerata e 2 tabi'in. Gjenerata e tretë është tebe tabein. E katërta, tebe tabein, që i pasojnë ata, s'po di thot për çdo katërtën, a ka përmen ose ka përmen, po pas që son gjenerate tutje, çka ka thonë pejgamberi? Qawmun yashhadun wa la yustashhadun. Kanë marrë njerëz, popull, gjenerata që kanë me dëshmue edhe nëse nuk i lypet me dëshmue.
Ka me dëshmu, edhe nëse nuk e lypet me dëshmu. E ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që njerëzit kanë më largu prej fesë, kanë me lënë fenë, pra nuk kanë më konë me fejë ta më që dohet, edhe e din e kanë dëgjuar portë të tyne që dëshmia, me dëshmu për diçka është me rëndësi, dhe dëshmia dhe jo me të kjame, a keni po që gotët e keni punin me dëshmi, kanë me dëshmu edhe ja u merr menja tyne se janë dikushe, dhe ata nuk janë as kushe, hiç fare sepse dëshmojnë për diçka që nuk i kërkohet. Duhet me dëshmu vetëm kur të kërkohet. E kemi rasti konkret dëruar vëzër, shkon në komunë për me bëha një qahin, ose me bëha të noteri një punë, i gjohën të njerëz me një të neftime, ose një dy vetë. Edhe u kry, a i kia, njohen as njohen, me rëndësi numri i le neftimit, edhe u kry. Kjo është që ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka marrë gjeneratët mas tyne, kanë marrë që s'kanë shumë bazë vlerë. Sa që një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, masim të që këtë gjeneratë, një ditë ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për gjeneratët të tona, të Roma, ahir zamanit, thët, do të vije koha që muslimanve do t'ju bojnë tur jo muslimanët, sikur se hiena që i bën tur gjesët i. Hiena është një qenë egër, e cila nuk ka fuqi fizike, po ka dinakri, edhe punojnë në grupë. Jo rastisht e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hienën. Edhe një herë me përsëritje. Hiena është një qenë egër, e cila nuk ka fuqi për gjë, mirë po ka dinakri dhe punojnë në skuadër, në grupë. E tash, e vetmja krijes pej Zotit që ka krijuar është hiena, e ka vërtetuar shkenca, që e han gjën pa i dorë shpirtin. Çdo qenë tjetër, qoftë edhe uku, e plas, bile pleshtojnë e ka plas uku. E plas një herë, mandej e bartë e han. Qoftë dhepra, qoftë qenëni, qoftë loni, rasa e qenëve. E hiena është e vetmja e cila fillon me hongër, me mbush barkun, pa i dorë shpirtin. Shumë për i krijesave mu e nëzojnë i hanë të qka nga trupi nga kontë dhe aja pa ymër dhe qohet i këshkan. Kurse të shtalës të tjera, nuk do kjo. Që e me kuptu më këto? So është qenë i pabes. Qenë i cili në çdo situatë dhe shansë mundohet me shfrytzu situatën, qoftë në të mirë, qoftë në të keqe, për me arrit qëllimin e vetë. Subhanallah. Vesh nënë dhe shqyqani çfarë krahasimi ka po pejgamberi. Dhe sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thanë shokët, ja Rasulullah, na e përmenëm qenin hienën, për arsye se të na nuk ka hiena. Dhe nuk jem të jetu në gjungë në Afrikë. Të na ka dhejpër, s'ka nevojë me ka ty njerëz dhejpër, edhe pse dhejpër tinoke, e plas gjanë e vetë. E dim kush është, e njohëm mukune. Luane, ti gravi shpishohëm, edhe pse s'kem na. Në po të hiena, është një fenomen interesant dhe ka në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur hiena, kur e hanë gjene vetë. E kanë kuptu arabët në atë kohë, kur ka folë pejgamberi, si kur që e shpjegova unë. Edhe thojnë, ja Rasulullah, atë qaq të pa dhemshëm, pa mëshirshëm, ju gjuhën muslimanëve në qafë, që jenë pak, dhe jenë pak, e ka kuptu e se hiena, kur o kaladak s'ku gjën me bo, sullu. A i grabit për i lone, që a jetë grabit anej, por si një krijes me ndonë me hongër për zgjallë, që është me hongër shpjetin, veç nëse kanë zonë vetën. Se ata ka frikë, jenë frikasoka. Dhe përshkrimi hienës është që do të sheni, do të kuptoni vetë gjatë fjalive. Dhe, i thani, ja Rasulullah, a qa që pak o musliman sa që? S'pe i të ka dim kërkusha? Thot jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka shumë, qatë shumë ka muslimat, po s'ka vlerë mësa shku me detit.
shku ma detit do këtë shumë ake, po shku, kujt e prek, shka. Apo se sot popullit, si bryma para diellit. Shkrihet, s'ka vlerë. Kështu e ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kush janë ata që i gjuhen të tjerët? Jashtë muslimanëve. وَيَخُونُونَ وَلَا يُؤْتَمَنُونَ. Kanë marrë gjenerata që bojnë mashtrime, bojnë mashtrime, të alshujnë, gjithë herë, me të këshia të bojnë, dhe nuk jenë të besueshëm. Shkon me ble kerrin para bllokimit, të bën be, thuhet se kerri është 100%. Shkon të maskirat kerrin me asnjë gjyra që përbohen tash polera, me poler, veç do kerë thu i ri, a kurse kerri është para bllokimi. E do të mi kallëzu qaj këtë mira, e qaj këtë këshia të kerrit, se shoferi do të mi di ato, ose kur të blesh një shpia ka vlog, as ka vlog, ajtë rënd, kënosh, thot jo, s'ka vlog, heq, ana sa shirë, vlogës e shep. Se ju ka smuth mija, e në gjashme me to. E pejgamberi për thot, ka marrë të në kohë, ma shtynë këtëri generatave, a katra që ishte pyetje, që kanë me dëshmu pa ju kërku fare, dhe kanë me mashtru edhe kur s'ka me qenë besueshëm. Wa yandhuruna wa la yu'fun. Kanë me botur sikur qeni para kolibës. Qeni para kolibës vetë botur. Le, që të zgëllsh, janë isë me livrit bishtë. Qëka e me kuptu? وينظرون ولا يوفون. Bojnë vrejtje, kapën kacafyte dhe nuk din më falë. S'ta falin heq. Do të thot, me vllon në vetë, është trim. Si qeni para kolibës. Me të vetit, me kushërit e vetë, është ish zoti. Kurse me të hujt, i ullë vesh të rakë, s'po zëmë ju një zonë heq. وَيَظْهَرُونَ فِيهِمْ السَّمَنُ. E ka mu shfaq në ato gjenerata trashësia, apo të thëtë tërbia trupit. Tërbia trupit, apo trashësia, apo mbi pesha. Hajnë e pinë, e gajnë se kanë për Zotin e tyne. Veç menojnë, kejtë punën që e bëjnë, menojnë veç për më hangër me pinë. Nuk mendojnë të punët, të aktivitetet, shka i kërkën tjetër. Do të thot namaz dhe nuk janë, verrim, i zë që zonë, Ramazan zbojnë, kur që jo, a vetën e qytë musliman, dhe hajnë e pinë dhe menojnë ku më shku më hangre me pi, cilin venë, cilin restoran, edhe ata ju shfaqet mbi pesha. Kështu i përshmu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjenerat të pas tretës, atë katërtës gjenerat të jetës të tina. Çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Jabna Adam, inneke, o i biri Ademit, inneke an tabdhul al-fadlu khayrun lak wa an tumsikahu sharrun lak wa la tulamu ala kaffafin wabda'u biman ta'ud. O i biri Ademit, ma mirë është më të merë e mira pa e ndonë nga një herë. Ma mirë është me të kaluë një drejk a një qase ushqimi apo një qase luksi të kësoj dunjojës. Dhe nuk është wa tamsiku al-sharra lak, para se me të rrugë sherri. Punë e modë që sot bajram, mashallah, hangnë me pene me dikush e ka rrugë luksi, dikën e ka rrugë e ka rënu. Ma mirë me të shku si la bajram me të ma pak, e ne e sa migro ma mirë, se so që një mujtë s'ke hongë henë që me jarë në rang, edhe mos muë. Ka thonë pejgamberi, oj, bira Ademit, ma mirë më të kalu pak, me lonë pak ma harë. Mëse po, nëse kim kanë me qitë sot një pite, mesh me orez, spesat mosht, bënë njënën, jetërijat, të spishe, ato, jam kalëzit, tash, bajram, po mësë më në me hongër krejt, shko të holla, shko të tezja, shko të migja, vesh me kërsit. Zhimak,
Le pak. Dhe solidaritet është ata të nderojnë, jo gjithë shatë qiltet me humër tash. Nderojnë respektu pak. Leje mungu në mënyrë që me rujt për sherrë tanë. Çfarë sherrë? Han tepër unë asaj shkon me humër boks mundet e trollbor kur unë asaj. Rrok tensioni, ndoshta ndyra në gjake, ndoshta ajo, do sherr. Atë kish kujdes, bro. Kish shumë kujdes. ولا تلاموا على الكفاف وابدأوا بمن تعول. Mos e tepro. Edhe mos e çorto. Pra homra shtu anina, po ma çortoj vetëm tonë. Me fjalë tjera syni e vllajdetit. Syni kur s'njihet. Kur s'njihet syni. Ki që për homër ma shumë, atëherë ndale vetëm. Se ushqimi dhe luksi nuk ka fund. Ashtu edhe varfëria. Pra nga një herë, ma mirë të kish një varfëri modeste, se sa kish një luks të pa tepër me të cilën hidrohet Zoti nga ajo që te e prish në detin tonë, që pesa dhe se kënë obligimin të ndaj Zotit tonë subhanahu wa ta'ala. Ma dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men asbaha minkum aminan fi sarbihi muafa fi jasadihi, kush quhet sabah i qetë në koftit e lashës, s'ka bele. Ngoni vëllai, që është më rëndësi. Quhet sabah, nuk tutet që po të nxjerr në bele. Bele, dini çka është, inshallah kur se dini. Inshallah Allah kush sa pranon me bele. Bele është rona. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush quhet sabah i qetë, i sigurt dhe nuk ka bele. E po sabah kur erdhën me fol bajramin, unë u tutë dhe kloj, dhe shka povre. Pasigurt i në shumë shumë, e një të vetëm pasigurt, të në unë politë. Pse? Nuk unë i vaj sigur se të shka pas ka ndodhë. A është në tjeni e keqe? Unë i pasigurt. Jo që ata i nërmë në bëtë sigurt, po e një vetëm pasigurt, se pse? Loj, gjithë shka po bojnë së njerë të një fa njëri ko. E pejgamberi pëllat, a i që quhet sabah, e është i qetë, stabil, i sigurt, nuk o, tut. E pe njerëzët që i ka tut gjithë, kur radis pje? Runa zot për këshis keqe, për djallit keqe, më të qitë zotin djallin e keqe, kur radsi? Vlon e keqe, gruën e keqe, nonën e keqe, s'ka has bash, non, po s'ki qa ban. Qa thot pejgamberi? Wa muafi fi jasadihi, edhe është në shëmirë, nuk po asni munges, nuk i dhem kërkur as i dhem dorë, as i dhem bubrek, as i dhem kërkur, është në shëmirë. Indahu kutu jaumin, e ka qa me homër sa për sot. Wa ka'annama حزت له الدنيا بحذافيرها. Ose sikur se me pos këtë dyja në vete. Një njëri që s'ko bele, s'ko me frikë, është i sigurt, që siguria me gjitha dhadhni, kjo e pësën shtetin me pos siguri në një vend kur nuk po siguri, s'ko rahati, s'ko jetë. Në një vend, një njëri që se ka shëndetin, a i nuk është i qetë. Pra, siguria, shëndetin, edhe ushqimi ditor, mjaftë, ma posa, ma homër e me pi, kjo është si me pos këtë dyja në vetën. Që hamërë me pinë, ma u knaqë, me 30 ditë të ruë, me sajnë, të njëjtë, i pësja ta që s'ka në agjerusi, na njëjtë, bile ka e dhe djetë e ponje të pi, tha e për një sa të tënë, tha se pi me dhe natësh. Pe kjellë, e që ka një, pse ka ljakë mu, ka po Ramazan, ka pina të shkërejtë se ka agjeruve, të ta që njëjtë qina, na këna po i badet, a i nuk ka po i badet, por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qaj që e ka sigurim, është i sigurt, nuk ka të delash. Dhe qaj që e ka shëndetin dhe ka ushqimin e mjaftueshëm për çat ditë, ose sikur me pos këtë dy janë të vetën. Çka të vjen ti me pos këtë dy janë tonë e ti jenë bele? A të vjen ai? Çka të vjen ty këtë dy janë më punë? Krejt ti je smut. Çka të vjen ty me pos krejt dy janë tonë për smut në homër, s'ki më homër. Që ja bish një rast, me këtë rast me përfundoj. Ishë në Arabinë Saudite 10 vjetë.
Shkum të një biznesmen I cili I kishte afër 1,5 milion zeqat I jepke. Sa I bje 1,5 milion? Sa procenti gati I Kosovës tek, se ti tashmë, 2,5% pasurisë time. 1,5 milion I bje. I jepke zeqat dhe kishte thirrë studenta këtë Kosovës, jo këtë Kosovës, po këtë botës, dëshiron të më udhon diçka nga zeqati I tina. Zeqati jepet edhe talebeve. Edhe ata të cilët studiojnë për fe. Edhe tash shkum dëgjum se ka thirrë këtë studentat 300 musafir. Çfarë gostije, çfarë iftari, çfarë mallësie, edhe ditën e funit, ai shihni itikaf xhamin e vet. Dhe ishte pronari I Dukatit. Pronari I shqitorëve të Dukatit, Arit. Kur shkum në aty kur e murme që na ishim Kosovës dhe Kosova ishte në prapën e luftës dhe lufta këtë dione, kema I mëshirshëm ndaj nesh, por na noli afër nesh dhe tha, që 10 vjet të plota, 10 vjet, une nuk ja di erën mishët. Që 10 vjet të plota, une nuk e di çka është buka toze. Që të thonë bre, për këshyrën një kërtere, e mlume me ka pak, kategorisë larta, a pe hap një tha që thotë, e hapëm, pe shohëm 2 bukë petë, si kur Pakistanit janë bukë pikur, të pikura 2 ere, edhe të futura në vaj ulliri, por më ullë. I vetë mi ushqim që puzaj me hamura që. Që 10 vjetë. Kurse neve, ja thëmë sinqerisht, si kur kjo muri, e zorë fatren qështu, kishte parën të, që u epke njerëzën se qatin vetë. I një t'i kafish, I fikë ka dhe vetë në gjamit vetë, edhe njerëzit që ishin me rallë meshin se qatin për tina, edhe qka ju thejke gjithë atë pasuri, mos harë me lutë zotin. A fsha ditë pejgamberit, këtë atë pasuri e ke dhonaj, 1,5 milion, a I saj ka 2,5% që kanë zirë pasurisë tina, ka mujtë a mindru këtë alenit më doshta. Po kom si Mercedes, e këtë ru, ki po pejpet të zeli, e ki po benzina me plena, që shtë dënë. Po ja. Pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ai që është I sigurt, ka siguri, ai që trupin e tij është në shërmien, ka s'ka më thonë me pi se më në burgja, knoqet. Kjo është me pas këtë dyën e vet. Mos lakmoni për mas dyjas, se dyja kur s'kena me nxon vallahi. Lutëm Allahun azza wa jall që këto ditë të festë të kënaqemi, et boj vizita sa të kena mësi, por ju kisha bë vrejtë. Keni kujdes shofera mos vozitni shpejt. Keni kujdes, sepse zakonisht në këtu ditë pej djeshi, shejtoni I ka ordinati se ti ka agjerue, I ka ordinati se ti e gradue, e edhe të hajde t'i groj kjerë dhe po ndeshe dhe përfunduhen me fatalitet. Pra keni kujdes, keni shumë të vetëdijshëm në vozitje, gjatë rrugëve komunikacion, mos të vështirësoni dhe mos bëni zhurrën, kallëzojmë që jena një popull I kulturuar dhe jena musliman dhe kemi dorë për një mujtë mirë. Lutem Allahun azza wa jall që të kalojnë sa më mirë të ditë feste dhe inshallah presim edhe festa të tjera. Qul qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.